Faleminderit shumë, kryetare! Pasi e nisëm me urime, edhe unë po e uroj komunitetin e ashkalinjve për ditën e tyre. Të nderuar deputetë dhe deputete, I nderuar kryeministër, Kabinet qeveritar, Të nderuar media, Qytetarë të Republikës së Kosovës, Në emër të Grupit Parlamentar të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, unë do të bëj një vlerësim të këtij buxheti prej dy perspektivave: prej asaj politike dhe prej asaj teknike, për shkak se mendoj që të dyja e kanë vlerën e vet në mënyrë që qytetarët e Kosovës të njoftohen me çfarë dokumenti jemi duke e trajtuar dhe me cilin buxhet, në fakt, do të operojë Kosova në këtë vit. Ky buxhet, të nderuar deputetë që e keni përpara, është miratuar në Qeverinë në detyrë më 12 shkurt të vitit 2026. Po esenca është që ky buxhet është miratuar më 31 tetor të vitit 2025, më herët, dhe në tabelat në të cilat përshkruhet vijat buxhetore, projektet kapitale, buxheti për mallra dhe shërbime është i njëjti. Pra, çka dua t'u them qytetarëve të Kosovës? Qeveria e Kosovës ka mrizuar, nuk ka bërë asnjë veprim mbi programin politik, e as mbi rezultatin zgjedhor për ta sjellë një buxhet para nesh me ndryshime që ishte dashur të reflektohen edhe në ekspozeun që e paraqiti kryeministri, por edhe në synimet strategjike. Pra, jemi duke folur për një buxhet provizor, për një buxhet për disa muaj. Jemi duke folur për një buxhet që për pak muaj do t'i nënshtrohet një rishikimi, në vend se ky rishikim të kishte ndodhur në një kohë të caktuar, kur këta ministra, kur ministri aktual që ka qenë ministër i Financave dhe që është tash, do të duhej të reflektonte mbi planet strategjike që i ka. Pra, mos harroni, jemi duke folur për një buxhet, i cili nuk reflekton aspak në asgjë që është premtuar këtu nga ekspozeu i kryeministrit. Çështja e dytë politike ndërlidhet me investimet kapitale. Në qoftë se e shihni me kujdes buxhetin dhe vijat buxhetore, ne jemi duke folur për 81% të investimeve kapitale që janë projekte që vazhdojnë, jo që ka iniciativa të reja. Përderisa në ekspozenë e kryeministrit ne dëgjuam bukur shumë iniciativa të reja, bukur shumë projekte të mëdha politike që pak më vonë do t'i trajtoj. Çështja tjetër që duhet ta dijë qytetari i Kosovës që po më dëgjon, kur flet dikush thotë ky është buxheti më i madh i Republikës së Kosovës, ju lutem për katër vjet në këtë seancë, unë kam dëgjuar që gjithmonë kanë thënë ky është buxheti më i madh. S'është rrjedhë normale, është procedurë standarde që shteti normal që ka pak rritje ekonomike, e rrit buxhetin për nga pak. Pra, nuk është kurrfarë lavdi të thuash ky është buxheti më i madh. Me sa di unë, në historinë e Kosovës, vetëm në pandemi nuk ka ndodhur. Pra, këto janë tri aspekte politike. Dhe, e fundit, e katërta, secili shtet dhe kjo Qeveri e ka një dokument strategjik që quhet Korniza Afatmesme e Shpenzimeve. Kjo është një kornizë që e drejton buxhetin, planifikimin buxhetor të hyrave në një afat afatmesëm kohor. Ky buxhet nuk është në vijë me KASH-in. Pra, nuk është në vijë me dokumentin orientues që e ka Qeveria. Tani, për shkak të kohës, më duhet t'i cek disa çështje që ndërlidhen me ekspozenë e kryeministrit. E para, kur e shihni pikën 224 që flet për fondin e sigurimeve shëndetësore, buxheti i përcaktuar këtu është 10 milionë e 834 mijë euro. Më fal, qysh bëhet sigurimi shëndetësor me këtë vijë buxhetore, a më tregon mua dikush? Qysh arrijmë me zbatimin në këtë vit të premtimit më të madh të kësaj qeverie të sigurimeve shëndetësore? Pra, me 10 milionë euro kjo nuk bëhet. Kjo është e para. E dyta, u fol shumë për investimet në ushtri, për investimet në sektorin e sigurisë. Investimet për vitin 2026 në raport me investimet kapitale në ushtri të vitit 2025 dallojnë jo më pak se 2 milionë euro. Qysh blihen bre krejt ato armatime? Krejt ato zotime që u bë, qysh me 2 milionë euro më shumë? Pra, jemi duke folur për një buxhet që e ka, që absolutisht nuk reflekton me një zotim politik. dhe me atë që është synimi strategjik i kësaj Qeverie. Çështja tjetër, kur flasim për prapë për sektorin e sigurisë, 24 milionë euro ka investime kapitale te policia, vetëm 24 milionë euro. Pra, për çfarë forcimi të rendit dhe ligjit po flasim me këto të dhëna buxhetore? Shkojmë tutje, flasim pak për sektorin publik. Buxheti për vitin 2026 parasheh një rritje të fondit të pagave në sektorin publik për 6,7%. Përderisa rroga e 13-të vetëm në veti i ka 8%. Pra, paska paga për ta dhënë rrogën e 13-të, më fal, paska buxhet për ta bërë rrogën e 13-të, por nuk paska buxhet për një rritje normale shtetërore, e cila reflekton mbi bazë. Jemi duke folur për standarde, për një lojë të gjuhës, e cila absolutisht nuk reflekton kodin e funksionimit të sistemit publik. Çështja tjetër, po është në Ligjin për buxhet, në pikën 4 dhe 5, te faqja 11 është reflektuar kabineti qeveritar që është i përbërë prej 21 anëtarëve, respektivisht 19 ministrive. Mirëpo, këtu është një problem i madh, ministër Murati. Ia ke lënë diskrecionin secilit ministër në ministrinë përkatëse, me një vendim, pasi që të miratohet Rregullorja e Punës së Qeverisë, të bëjë bash çka do, qysh do ta vizatojë buxhetin e ministrisë së vet. Po, po, këtu e ke. Shiko te pika 3 dhe 4, ministër! Plus asaj, shiko, është interesant. Ky është fondi, pika 5. Ky është fondi qysh e ke bërë copy edhe paste këtu. Tjetër fond është këtu, pika 4 dhe 5, tjetër fond është në buxhet. Bile qëto të keni pak kujdes kur t'i transferoni, se është dokument shtetëror, është dokument. Pra, duhet pasur bukur shumë të dhëna ne në rishikim, pra më fal, në amendamentim këto 3-4 ditë se çka do të ndodhë me këtë, për arsye se në qoftë se e lëmë atë diskrecion, atëherë po e lëmë një hapësirë të madhe për manipulim politik. Dhe, e fundit, lidhet me shkencën, me universitetet, me bazamentin e vendit. Shikoni, te universitetet publike do të thotë s'kemi asnjë cent për investime në infrastrukturë apo asgjë tjetër. Kur shohim në arsim dhe shkencë, kemi jashtëzakonisht pak për vitin 2026 në këto kode. Dhe, e fundit, ku është teknologjia informative? Ku është inteligjenca artificiale? Ku janë progreset inovative? Dhe, mbi të gjitha, ku është investimi për energji? Mbi cilin fond, mbi cilin projekt, mbi cilin dokument strategjik? Ne nuk e mbështesim këtë dokument. Ne e shohim bukur të rëndësishëm një çështje për fund. Këto dy-tri ditë që i kemi përpara deri më të premten, në qoftë se do të vazhdohet të mos ketë mundësi të japim asnjë amendament, unë propozoj që ne të bojkotojmë procesin e diskutimit të buxhetit, për shkak se ky buxhet mund pak të forcohet për disa muaj, vetëm në qoftë se me të vërtetë arrihet një konsensus për të bërë amendamentime të sakta në këtë buxhet. Përndryshe, ky nuk është buxhet i këtij viti, është buxhet i 31 tetorit. Faleminderit! Faleminderit, zoti